Na nërë. Që? Një përshëndetjen nga Kosova, rëshde, të përdin që në jem të ujë kësa me rejën. Jem në kanakun e Rëgjepajrizit, e cilë e në priti me duar hapun, po rëshde dhe të këndoj një kon kadal kadale, e mos në e vrejtje shumë se në myte një përshëndetjet më dhe kije, ti e dhëndër e kretë ata që ka e në atje në Zvicër. Përshëndetje, kalo mirë. Edhe rushdis për i bojmë të falja, tjetër herë mësë më në prejnë besë më ardhe dhe ajme njëve, a fa? Po, ja vjen, po, qëtash është i zonë shumë, se vjen ajme gjithse. Qashtu.